Mirë mbrëma, ja ku takuam sërish të emisionin Kënd Vështrim, këtu në radiovizionin Adrianet. Unë jam në studio me gazetarin Armir Shkurti, si dhe aktivistin e shoqërisë civile, zotin Aulon Kalaja. Mirë se erdhët në emisionin Kënd Vështrim. Faleminderit, mirë se u gjetëm. Faleminderit për ftesën. Zoti Shkurti, do ta nisim pikërisht në ju, lidhje me marrëveshjen Shqipëri-Greqi, lidhje me çështjen e detit. Çfarë po ndodh? Po, faleminderit. Faleminderit që na ke ftuar ne, Auloni dhe unë, bashkë me një grup tjetër, jemi të angazhuar në zbardhjen e kësaj historie. Natyrisht nuk jemi ne ata që dim se çka ndodhur me marrëveshjen e detit, por jemi ne ata që kërkojmë qeverisë shqiptare na jep informacion. Kemi bërë një protestë, kemi organizuar një protestë të parë para 2 javësh. Ka qenë një protestë që për ne ishte në një farë mënyrë surprizë për entuziazmin dhe për pjesëmarrjen. Dhe duke patë parasysh represionin dhe frikën dhe investimin që bën pushteti që të mos vinë njerëzit, ishte një protest goxha e mirë. Javën tjetër, një javë më pas, grupi ynë umblo dhe diskutoi me fjalë qëtnesme në protestës, atëherë cili do jetë hapi dytë. Ishte një kërkesë zyrtare qeverisë Edi Ramës dhe Ramës personalisht për të na dhënë informacion se çfarë është diskutuar, pra cila është marrëveshja që po bëhet me palën greke. Ka rryma të ndryshme, mendime të ndryshme, disa thonë po jepet, jo po të interpretohet shelfi, jo po të interpretohet hapësira detare. Ne e kemi marrë zyrtarisht këtë gjë dhe duam atë që kushtetuta dhe ligji na jep të drejtë, informacion. Është një grup, duhet ta theksoj, që nuk ka asnjë lloj lidhje me politikën, i barës larguar nga palët. Është një grup që në qoftë se përfaqësimin e ka Auloni, që ju e shihni më publik, është për shkak sepse ai ka mbajtur disa pesha edhe për shkak të disa rrethanave, përfshi dhe moshën dhe angazhimin, edhe zhdërvjellsinë në këtë lloj organizimesh. Në qoftë se nuk kemi gabuar, zoti Kalaja ka qenë iniciatori i parë për thirrjen e kësaj proteste në mediat sociale. Eksakt. Dhe çështja është që nuk është një dhe nuk është një grup 5, 10, 20. Është një frym e cila për fat keq po luftohet nga pushteti, i cili për shkak të armiqësisë që ka me këtë çështje, tregon që natyrisht është në një lloj faji. Afati 10 ditor që përmban ligji për të kthyer përgjigje ka përfunduar dhe do ta ndjekim edhe në rrugë të tjera ligjore. Mungesa e transparencës. Por ajo që kërkojmë nga qeveria shqiptare është çfarë marrëveshje keni bërë me kocjesin. Jo po është bërë një marrëveshje e mirë, jo po do shihni frytet, jo zotëri, nuk është një marrëveshje që është diskutuar as për shpinën e kocjesit, as të Ditmir Bushatit. Është një marrëveshje që është për çështje kombëtare. Dhe në këto kushte askush nuk ka monopol. Natyrisht as ne, por aq më pak një person që është caktuar të administrojë Shqipërinë për një periudhë caktuar kohë. Dhe është një betejë që sapo ka nisur. Është një betejë e cila u bë protesta dy në Tiranë dhe më lejoni të bëj edhe vlerësimin tim që ishte më e flakt se e para, sepse ishte, nëse tek e para ishte një lloj konglomerate dhe një lloj edhe testimi, në protestën e dytë kanë ardhur njerëz vetëm me flamurin kuqezi. Pas kësaj, grupimi është vendosur në Shkodër dhe ka bërë atje një protest model. E theksoj edhe një herë, kini parasysh represionin shtetëror dhe shkopinë në rrota që vendosen në çdo moment, në çdo hap. Pra simbolet e partive politike kanë munguar në këtë protestë. Jo, po nuk bëhet fjalë, sepse ne domethënë kemi është një çështje tërësisht kombëtare. Nëse partitë politike kanë kaos, le të vazhdojnë, le ta bëjnë. Nëse dikush më mirë se ne e merr dhe e bën, prapë është i mirëpritur të udhëheq dhe ne shkojmë pas. Sot për sot, këtë që ne kemi kërkuar e qeverisë shqiptare, kemi parë që është e drejtë. Dhe kemi gjykuar që është e drejtë e ligjërisht. Dhe sot për koincidencë Auloni ishte duke parë nëpër portale, pas ka kërkuar edhe opozita të njëjtën gjë, që bëni transparencë. Natyrisht me shumë vonesë, me tepër vonesë, dhe ne kemi bërë bashkëfajtor të gjithë establishmentin në këtë çështje. Pra nuk keni parasysh për simetri. Në anën tjetër të kufirit është prag lufte Turqia me Greqinë,
pikrisht për çështjen e detit. Ne e dim të gjithë që dy anije janë përplasur qëllimisht luftarake, sepse pretendohet që kanë të dyja cënuar kufit për katës. Dhe në qoftë se dy shtete janë gati të hynë luftë për çështjen e kufive detar, nga ana tjetër, ne jemi në bujari të madhe, do të bëhet një marrëveshje, që keni ju keni për ta parë, dhe kanë filluar dhe me terma teknik. Po jo më vla se ishte 6 km, 6 mile, do bëhet 12, jo po kështu dhe po ashtu. Ne kemi argumente edhe për këtë pjesë, për çështjen mbrapa, pra të marrëveshjes, por sot nuk ngutemi. Mbas informacioni është i gabuar. Ne presim vetëm informacion atë që qeveria shqiptare e ka detyrim ligjor. Dhe Edi Rama, përveç asaj që ka bërë atje në marrëveshje, për cilën ende po rezervohemi të japim termin, po themi ka shkelur ligjin e informimit publik. Dhe ashtu siç ka ndodhur në sektor të tjerë, po ne nuk jemi si ata që thotë bishti kavallit, natyrisht ne kemi nisur një betejë, e cila me gjithë luftën e ashpërt të pushtetit kundër, është një betejë që po vazhdon. Nesër kemi një protestë dhe bëjtëhirje edhe dursakëve, edhe lushnjarëve, edhe vlonjatëve. Kush ka gjak shqiptari nesër në Fier, në orën 11 e kemi? Kush ka gjak shqiptari? Dhe kush ka dinjitet të vi? Nuk kërkojmë as rrëzim në qeverisë, as kërkesa politike, kërkojmë informacion për vendin tonë. Si do të ndahet ose si do të përfitoj vendi ynë, sepse na thonë që është gjë e mirë. Ne jepni lajmin e mirë. Kjo është. Për të vazhduar pastaj, sepse deti është një pjesë e marrëveshjes edhe me gjërat e tjera të marrëveshjes. Zoti Kalaja, pse nuk bëhet transparente kjo marrëveshje sipas jush? Në fakt, siç ndodhur në ndom, informacionin bazik e marrim nga mediat e huaja, në këtë rast mediat greke, ku ministri i jashtëm doli një deklaratë për televizionin kombëtar në Greqi dhe tha që Shqipëria ka pranuar që ne të xherojmë me 12 milje, tekstualisht. Në këto momente, së bashku me Armirin, me Altinin, me aktivistë tjerë, duke parë me fshi në një farë mënyrë ose mos reagimin në rrjetet sociale, mësa kishte një reagim, por nuk kishte kohezion, vendosëm që të bënim një protest me tre shkurt, që i qëllon të ditë shtu në orën 11, për para kryeministrisë, për transparencë. Kjo protest lindi nga rrjetet sociale, e pa mbështetur nga media fillimisht, më vonë u bë zhurmë në media, paka shumë, me gjithë se kam rezervat e mija, dhe më thënë se si është trajtuar kjo çështje, sepse ka pasur një investim mjaft madh të veglave të Ramës në median shqiptare për ta trajtuar këtë çështje, sigur do ishte një fitore jashtëzakonshme, duke bërë paralelizma që këta kishin fituar mbi tradhtarin në Berisha, po themi, jo po ne po e shesim detin më pak ose më sakt ne po rifitojmë territoret e shitura nga Berisha. Kanë qenë këto disa tezat hedhura me shumë kujdes për të peshkuar opinionin publik nga kanakart kryeministit, cilët ndodhen tani në çdo media të paguar, duhet thënë, apo kanë portalet e tyre në këto momente që flasim. Ndërkohë, përballë kësaj makinerie balte dhe një konfuzioni që krijohet tek qytetarët, qytetarët edhe njëherë treguan se ditë ngrihen, dinë të reagojnë dhe dinë protestojnë. Ne nuk kemi njerëz me bisht, shqiptarët nuk e djegin flamurin grek, shqiptarët protestojnë si europian, ashtu siç ndodhi në dy protestat e 3 shkurtit dhe 10 shkurtit të bëra në kryeqytet, ku protestën e parë ne patëm një, po themi, një element ku erdhën dhe disa flamuj tjerë, qytetarët shqiptarë zgjodhen të protestonin në këtë protest edhe me simbolet flamujve të tjerë, shteteve, po themi, si që në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Bashkimi Evropian, Holanda, Franca, Italia, etj. Kështu e menduan, ne sigurisht organizatorët protestës i kërkuam atyre që t'i ulnin këto flamuj dhe të protestonin vetëm me flamurin shqiptar, ndërkohë që aty patëm një lloj rezistence, po themi, që u tejkalua shumë mirë, ju jeni dëshmitar, duke parë në protestën e dytë, kishte vetëm flamur kuqezi, jo parrulla raciste, jo fjalime që kishin bënë me thirrje antikushtetuese, siç kishte paralajmëruar, po themi, policia apo segmente afër kryeministrit, sepse un kam qenë personi që ka marrë lejen policisë disa herë në lidhje me këtë protest, dy herë, domethënë, dhe ata kishin merak që ne do bënin thirrje antikushtetuese, jo po do vinë grupe paramilitare, kishin meraqe që sigurisht i kishin lexuar ndoshta në Aventurat e Cipollinos, nuk e di, në ndonjë libër kështu, domethënë fantastik. Po ndodhi asgjë nga këto. Sigurisht që ndodhi, sepse ne jemi njerëz të përgjeshëm,
jo vetëm unë si po themi organizator apo marrësi lejes në polici, Armiri apo njerëz tjerë që ishin aty, po themi në vijën e parë të kësaj proteste, por edhe vetë qytetarët që morën pjesë në atë protestë kishin një përgjegjshmëri të lartë, një qytetari të lartë dhe ishin në protestë vetëm për një fjali. Kërkojmë transparencë. Keni thënë që kjo marrëveshje është e mirë, atëherë na jepni letrat, ti shikojmë. Prandaj për këtë arsye, neve me datë 5 shkurt jemi drejtuar kryeministrit të Shqipërisë zotit Rama me një letër ku i kërkonim tre pika kryesore. E para ishte transparenca, pika dytë kishte të bënte me vendosjen në dispozicionin tonë të kopje proces verbaleve të dy takimeve të Kretës dhe të Korçës, që ne ta shikonim se çfarë janë biseduar, sepse këta thanë që kemi rënë dakord në parim, po të bisedosh 13 orë, si që ta kocijas, unë mendoj që nuk mund ke, mund bisedosh do 13 orë në parim. Ti do të jush çështjeve me themel, si që mund të kenë bërë dhe ata. Dhe mendimin tim, ju mos e merrni të mirë qen, por verifikojeni, kjo marrëveshje është mbyllur që në Kretë. Pra, marrëveshja e Korçës, ose më sakt takimi i Korçës, ka qenë një granitur, formal, ka qenë një, po themi, një qok, nga ana e grekëve për t'i bërë bushatit që je na, ne po vim edhe në Shqipëri, shikoni etj etj. Marrveshja midis Shqipërisë dhe Greqisë, kujtoj edhe një marrveshja, sepse këta thon është një marrveshje historike, pastaj thon jo, po nuk kemi arritur marrveshje, janë dhe këta konfuz, edhe një herë tjetër e deklaroj me përgjegjësi të plot. Kjo marrveshje është bërë në Kretë. Un kam qenë për fat mirë në Greqi në atë kohë me xhirimet e një dokumentari që po zhvilloja dhe kam parë komplet situatën nga afër se si e trajtonte media greke si një fitore historike në tavolinë të Greqisë për në lidhje me Shqipërinë. Dhe për ta përforcuar këtë mendim, ju kujtoj protestën që ndodhi në Athinë, ku për llogaritë që kishin shkuar rreth 2500 autobuza nga rrethinat, po themi, të Athinës, qytete të tjera të Greqisë, apo u për llogarit rreth 1 milion njerëz që kishin dalë në shesh, pastaj thanë që kishte 250.000, por çrëndsi ka, kjo është kurthi i shifrave. Pse u bë kjo protestë? Kjo protestë u bë për emrin e Maqedonisë apo jo? Të gjitha pankartat, të gjitha thirrjet, qëllimi kryesor i kësaj proteste që u mbështet edhe nga kisha, edhe nga opozita greke, edhe nga grupet e interesit që janë shumë herë më të forta se në Shqipëri, u bë sepse ata nuk lejonin emrin e Maqedonisë. Pse nuk u protestua? Kjo është pyetja. Në lidhje me marrëveshjen me Shqipërinë. Në rast se ne pretendojmë që Greqisë i kemi fituar territoren tavolinë, kjo ishte një marrëveshje shkëlqyer. Për një arsye shumë tjerë, sepse grekët këtë marrëveshje konsiderojnë si një fitore në tavolinë, si një fitore historike të arritur nga Greqia për Shqipërinë. Pse ju mendoni se nëse do të ndodhte e kundërta, besoj se edhe dy fishe e asaj proteste mund të ishte në shesh që ti thonin kociasit dhe Ciprasit që ju jeni tradhtarët e këtij vendi, sepse po i shisni Shqipërisë detin apo nuk e di çështje të tjera. Edhe nga ana strategjike, kur ulën tryezën e bisedimeve një i madh dhe një i vogël, siç është në këtë rast Shqipëria, qoftë nga banorët, qoftë se si jemi anëtar të Bashkimit Evropian, sigurisht që ne ulemi me pritshmëri të tjera. Aq më tepër si një kryeministër i tillë që e trajton Shqipërinë si një leck apo që është kthyer si një tregtar flamush, sepse ne që në Korçë, që me datën 20 janar i kemi kërkuar këtij kryeministri me anë të një proteste 100 metra larg nga hoteli ku bisedonte Kocias dhe Cipras, kemi qenë konsekuent neve në protestet tona. I kemi kërkuar reciprocitet. Pra, sigurisht që do ulemi në tryezën e bisedimeve, sigurisht që do bëjmë një marrëveshje me Greqinë, por ne do të ulemi si të barabartë. Jo të ulemi të bëjmë clearing. T'ju fal 180 jetë shqiptarësh që janë vrarë nga policia dhe nga ushtria greke. Rasti fundit ndodhi dhe mbrëm, një shqiptar tjetër u vra në komisariatin e Kretës, nuk e di nëse është lançuar në media sot apo jo, sepse unë i ndjek këtë çështje dhe kam ndjeshmëri të lartë, apo rasti i Plum Marnikollajt që ishte i riu nga Lezhë që u vra në komisariatin e Ano Patisjas, apo Ilia Kareli, apo Gramos Palushi, apo 180 djem nënash. Kjo çështje nuk është ngritur fare në tryezën e bisedimeve, për ta konkluduar. Dhe ne i kërkuam Ramës reciprocitet me Kociesin dhe jo të hante dreka darka në Boboshtic edhe të viziton të galerit e arteve dhe kishat apo vendvarimet e ushtarve grek. Kjo ishte vetëm përgjigje parë sa i përket detit, por sigurisht që paketa bisedimeve është e gjerë, ka dhe 3 apo 4 çështje tjera. Do të shkurti përmendet përplasjen mes Turqisë dhe Greqisë, do të thonë për çështjen e detit. Është e njëjti rast edhe me Shqipërinë, do të thonë, për fjalë për rezerva gazi. Është e kundërta. Rasti ynë, qofse Turqia tregon dhëmbët, rasti ynë është krejt tjetër. Dhe
kanë fjalën për interesa, domethënë, që fshihen poshtë. Nuk e dim. Domethënë, pavarësisht se ne ç'dim, ne themi nuk e dim. Meqë Edi Rama di gjithçka, nuk e marrim mundimin që dhe ne të bëjmë të njëjtën figurë të shëmtuar. Edi Rama di se ç'është Akademia e Shkencave, se ç'është rektorati, se ç'është teatri, se ç'është deti, se ç'është që janë varret, ç'është diplomacia, i di ky njeri. Dakord. Ne kërkojmë mbas ligjit të na vëjë në dieni. Se çfarë ka poshtë? Domethënë që është folur për naftë, për gaz. Këto janë çështje të tjera. Kur ne të dimë se çfarë ka marrveshja, çfarë do të jepet, pastaj janë ekspertët gati me të gjithë dokumentat përkatëse. Ka specialistë Shqipëria, pavarësisht se ky quhet Bishti Kavallit, Shqipëria ka specialistë nga të gjitha fushat. Dhe të shpjegojnë ndaç gazit, ndaç naftën, ndaç gjithë benefitet apo gjërat që mund të humben. Në qoftë se në rastin e Turqisë i tregojnë dy vendet dhëmbët njëri tjetrit, në rastin ton Edi Rama përshkallëzon tregimin e dhëmbëve shqiptarëve. Dhe prepotenca e tij, injorimi që i bën këtyre protestave, mendoj që nuk është në të mirën e tij, mendoj që do ta marrë kusurin, po vonon, por nuk harron. Ne jemi si pika ujit për mbi gur. Protesta do të vazhdojë qoftë edhe me një njeri të vetëm. Ne kemi nisur këtë gjë dhe nuk është çështje e përgjigjes, është çështje dhe e reagimit mbas përgjigjes ose mos përgjigjes së tij. Nuk bëhet fjalë për Surrelin. Me të ta shesi, ta blej, ta fali, është drejt atij. Është për një çështje kombëtare. Ndash territoriale, ndash dinjitet kombëtar, reciprocitet dhe e sovranitetit. Nuk është ai sovran. Ai është një kryeminist, është administrator i Shqipërisë. I ka hyrë kalit kështu në këtë formë, është drejt atij. Është drejta jonë mos e lëm. Dhe nuk do ta lëm. Ne jemi ju e dini se nuk është për herë të parë që vim këtu studio, as unë, as Aulon Kalaja, as Altin Goxha, as plot aktivist politik shoqëror, të cilët janë vendosur që në këtë vend të mbrojnë anë lirinë dhe demokracinë edhe sistemin. Ky është një sistem cilin ne e kemi larë ndaçme gjakun e tafërme dhe kemi qenë të gatshëm për të dhënë gjakun tonë, se kemi luftuar që në fillim. Dhe nuk mund të lejojmë as kënd, ta katandisin sistemin kështu. Pra, çfarë ka në tokë ose mbi tokë, nuk në takon ne ta themi sot. Pavarësisht se ne kur kemi bërë këtë lloj takimesh, ju siguroj që tryezat kanë qenë shumë të zgjeruara dhe ka ekspert të mirëfill të fushës, për cilët rezervohemi të themi emrat se nuk jemi të autorizuar, të cilët ta tregojnë me milimetra se çfarë ka në det, në ujë, në vijën kufitare, se çfarë fitojmë dhe çfarë humbasim. Po thashë herë, presim, nuk ngutemi, me ngutë kanë ata. Ne kemi betejën tonë. Nesër kujtoj edhe një herë, në Fier, kush është patriot, vin në Fier e tregoj në orën 11 në shesh të tregoj se nuk është dele. Kjo është gjithë çështja. Dhe ne nuk kemi del, nuk mund ta shesi vathën ai që është i radhës, kryeministri. Aq më tepër një kryeministër që e ka çuar në gjykatë kushtetuese dhe ka akuzuar para arsin, ka thënë po na shet Shqipërinë. Atëherë, ky po shet Shqipërinë po me çmim më të mirë? Duam ta dim. Apo me çmim më të keq, etj. Pra, është e njëjta procedurë për të cilën minimumi duhet kishte bërë transparencë paraprake. Pra duhet të kishte thënë opinionit paraprakisht. Ore, ne do të bëjmë një marrëveshje me Greqinë që ka këto gjëra. Pastaj, se si ngriheshin grupimet, protestonin apo e miratonin, ishte tjetër gjë. Sot askush nuk të thotë dot gjë se nuk di asnjëri gjë, zyrtarisht po flas. Dim çfarë shohim nga media greke. Dim çfarë tregon kocias. Ne këtu nuk e kemi terr informativ, me çfarë të drejtë? Zoti Kalaja, përveç se protestave, ka rrugë ligjore? Sigurisht që ka rrugë ligjore, po për ta sqaruar këtë që tharë mirë, se e preku shumë në pikën nevralgjike. Kemi një kryeministër i cili nuk konsultohet me askënd, presidenti i Republikës së Shqipërisë, Zoti Meta, e ka mohuar që të jetë konsultuar me të, apo me qoftë me ministrin e jashtëm, ndërkohë, nuk konsultohet me liderin e opozitës, me shërbimin informativ, me shoqërinë civile apo me faktor tjerë, por këto janë baza pak a shumë. E them këtë sepse e kundërta ndodhi në Greqi. Alexis Tsipras, i cili është kryeministri i Greqisë, është konsultuar me opozitën, e cila është një opozitë e fortë atje, e cila i bëri edhe këtë protestën që diskutuam pak më herët për çështjen e emrit të Maqedonisë, por e ka vënë në dieni edhe parlamentin e Greqisë, edhe presidentin e Republikës Greqisë, edhe opozitën, edhe kishën, sepse ata kanë një marrëdhënie speciale edhe me kishën, siç dihet. Pra, kemi një kryeministër grek
i përgjeshëm që bisedon me të gjithë aktorët dhe faktorët e Greqisë dhe kemi një kryeministër këtu i cili nuk fton askënd në këto bisedime. Dhe pika tjetër që po hapet një debat mjaft i madh tani, që ishte edhe pika tretë e kërkesës që un harrova ta them pak më herët, kishte të bënte me vendosje në dispozicionin ton të kopjes së plot fuqive që pajis presidenti i Republikës, grupi negociator që e mandaton pra për të hyrë në bisedime me Greqinë, e cila nuk ekziston. Vetëm para dy ditësh, ministri i punëve të jashtme Zoti Ditmir Bushati është drejtuar me një letër presidentit të Republikës ku i kërkon mandatin e plot fuqive. Po në rast se ne kemi bërë një marrëveshje, siç thot Greqia në këtë rast, pa mandatin e kopje, pa mandatin e plot fuqisë. Është nul në këtë rast. Sigurisht që është nul dhe jo vetëm që është nul, po ky ministër nuk është serioz. Ky ministër ka bërë pazar në kurrizë të shqiptarëve, atëherë unë mendoj që e ka marrë vetë kompasin, është ulur në tavolinë dhe i ka vendosur vetë. Këtu është gazi, këtu është nafta, unë të falë këtë, unë të bëhetë, për nuk bëhetë shumë marrëveshje. Kjo marrëveshje për mendimin tim duhet ishte bërë akoma më ndryshe. Duhet ishin ulur akademitë e shkencave, si e jona, si atyre, që të vendosin njërë për luftën, që këta ushtarët grek që do marrin vend varrime, janë pushtus, kanë pushtuar Korçën, kanë rënë luftë jo me ne, po me Italinë, pra duhet sqaroheshin shumë pikë pyetje. Duhet uleshin po këta njerëz të zgjuar dhe jo axhami, siç është rasti i Bushatit dhe i Ramës, që të vendosnin se çfarë është çamria, a ka genocid, a duhet të sqarohet kjo çështje un blok, siç është pra çështja e çamrisë, apo duhet të sqarohet kjo çështje në gjykat vetëm për një çam. Pra çamët, çam pas çamit shkojnë në gjykat. Kjo është ajo që duhet diskutojmë neve. Pra, duke u nisur nga kjo pikpamje, atëherë i bie që Ditmir Bushati pa mandatin nga presidenti i Republikës, pa konsultime me opozitën, pa konsultime me shoqërinë civile, ka marr kompasin vet, është ulur në tryezën e bisedimeve dhe ka vendosur fatet e Shqipërisë në një pazar shumë të madh. Kjo përsa i përket çështjes 3, që në fakt kopja plot fuqive është pika A e rrëzimit nga gjykata kushtetuese për marrëveshjen Berisha-Karamanlis të vitit 2010. Në 2009 u bë marrëveshja, në 2010-ën ky që kemi sot kryeministër ishte kryetari i opozitës atëherë, me anë subjektit Partisë Socialiste që ai përfaqësonte, e çoi çështjen gjykatë kushtetuese dhe gjykata kushtetuese vendosi për 4 pika rrëzimin e kësaj marrëveshje, por pika e parë e dispozitivit ishte pikërisht çështja që nuk kishte mandat plot fuqishmërie nga ana e grupit negociator. Që nuk e kishte dhënë pra, ose më saktë nuk ishte kërkuar nga Berisha, presidentit kohës që ishte Bamir Topi. Përse i përket çështjes dhe rrugës ligjore, ne jemi në bisedime me presidentin e Republikës Shqipërisë si grup nismëtar i protestës dhe shumë shpejt brenda javës tjetër ne do të zhvillojmë një takim me presidentin e Republikës në kuadër të informimit. Ai kërkon të di nga neve shqetësimet tona, por sigurisht edhe ne kërkojmë dim nga ai. A ka në informacion për këtë marrëveshje? Se ai po konsultohet faktikisht me ish-presidentin. Po, me gjithë presidentin, me Zoj Berisha, Mejdani, Mojsiu, Topi, Nishani, e tjerë. Por, ai, pra, ne do të zhvillojmë një takim me presidentin e Republikës, shumë shpejt, ku ne më sakt duam të informohemi, por edhe ai do të konsultohet, sepse i kemi dërguar një letër kryeministit dhe s'kemi pas asnjë përgjigje. Ti zotri nuk mund të jesh dot arrogant me Armirin dhe Aulonin, dakor që neve s'do të na kthesh përgjigje, po dile kthej përgjigje popullit. Jo, më jo, dhe ne do na kthej përgjigje, sepse nuk e përbën opozitën numri apo edhe një qytetari vetëm. Kur bën kërkesë ka drejtën e përgjigjes. Edhe me Armirin dhe me Aulonin dhe me qytetarin në vendin më të largët të Shqipërisë, ke detyrimin ligjor të kthesh përgjigje. Dhe do ta ndjekim ligjërisht edhe këtë gjë. Nuk është çështje. Po ne jemi kaq, jemi aq. Armiri dhe Auloni ligjërisht kanë kemi kërkuar. Armira e kisha në mënyrë figurative. Ta bëjmë çik me debat. Po patia, jo, unë e kisha më shumë në mënyrë figurative. Ai nuk duhet tregoj arrogant dhe minimumi duhet kthente një përgjigje negative, s'ka problem. Po jo mos kthesh përgjigje fare, se kjo është shumë e rëndë. Dhe kjo ka sjell edhe irritimin popull, që do të thotë që ne kemi marr vendimin tani që ti ndërpresim protestat e Tiranës, protestat masive, që ju kujtoj Blerim që ne nuk i bëjmë këto protesta me para. Nuk kemi as ato buza, nuk kemi as struktura, se s'jemi parti politike. Këtu kush ka dëshirë vje vetë, merë një flamur me vete, i hipën ato buzit 3 orë para protestës, sepse ka nardhë nga përmeti, ka nardhë nga fjeri, ka nardhë nga dipër. Partit politike në mes, dhe më thonë. Jo, e kuptoni se qarë ndodhë, dhe më thonë, që mund ketë edhe aludime që këtu pse nuk ka njerëz, pse nuk ka kaj shumë njerëz e tjere tjere. Më falë, një sekundë, bëjë unë ndërhyrë për ta përsëritur. Jo, se s'ka njerëz. Është investuar
duan po e sulmojnë këtë lloj proteste me të gjitha mjetet sepse u djeg precedenti e armëve kimike. Kështu ka nisur. Dhe është investuar i gjithë pushteti, që të mos vinë dhe ata që vinë janë burra. Absolutisht. Kan ardhur njerëz me dignitet që nuk pyesin. Kan marr makinat, prandaj janë protestë shumë e fuqishme, edhe me 5 vet po tjetë. Janë njerëz me integritet dhe dignitet. Janë njerëz që nuk vinë se i thret partia apo i paguan partia. Janë njerëz që nuk vinë sepse ju prish gardhi apo i hoqën nga puna. Janë njerëz të cilët kanë ndërgjegje më të lartë dhe që vinë se kanë integritet. Dhe me që e nisa këtë lloj argumentimi, po të them, i hoqën nga puna pa drejt, nuk dolën. U hoqën asistencat, nuk dolën. Ju prishën shtëpiat pa të drejtë, nuk dolën. Ata që po dalin sot për kufirin, nuk janë kjo kategori, të cilët edhe i përdhunojnë nëpër shtëpi, edhe nuk dalin. Janë ajo kategori të cilët sot i ka thirrur një ndërgjegje shumë e madhe, digniteti kombëtar dhe integriteti kombëtar dhe sovraniteti dhe dalin. Kështu që ne nuk numërojmë gishta delet, ne shikojmë ata që janë aty janë luan, jo dele. Dalin njerëz me dignitet sa ashtu e ndjejnë. Kështu që ata njerëz natyrisht ky pushtet llatariset për tyre. Dhe prandaj ka marrë të gjitha masat që të mos marrë për masat e armëve kimike. Por po them, nëse do të vazhdojë pushteti me këtë linjë, do të jetë ndoshta më e shpejt rruga popullore se sa ajo juridike. Në fakt ne përsa i përket organizimit kemi marrë një vendim që të shpërndahemi në përrrethe, nuk është një vendim imi personal apo jo, Armirit apo. Pasur. Ka qenë një vendim unanim, e cilin se u anulluan Tiranë. Jo, kush u anulluan? Jo, ta shpjegojon. Cilin ne vendosëm në shesh për të mbledhur energjitë e rrethe, për të shkuar ne tek qytetarët, sepse me anë të kësaj censure që po ndodh, këta njerëz e kanë pamundur për të marrë vesh datën e protestës, e kuptoni se ç'a ndodh? Kështu që ne do të shkojmë në përrrethe, të bëjmë një lloj sensibilizimi, t'i shpjegojmë këto çështje që po i themi edhe këtu në televizion, se ku shitet, si shitet, a ka marrë veshje, s'ka marrë veshje, çfarë thot Greqia, çfarë themi ne, çfarë thot ministri, çfarë thot presidenti. Pra, gjithë këto qendrime do t'ja bëjmë ditura dhe ne nisëm protestën e parë në qytetin e Shkodrës ditën e hënë, ku ishin shumë qytetarë tek prefektura e Shkodrës dhe në nesër shkojmë në Fier për t'i gërshetuar edhe rrethet që shkojmë një herë në veri, një herë në jug dhe një herë në Shqipëri të mesme. Kjo lëvizje bëhet për arsye që ne të mbledhim sa më shumë energji për protestën finale që do të bëhet në Tiranë. Pra, po lëvizim në përrrethe duke mobilizuar njerëz, duke shpallur dhe një datë proteste të Tiranës, e cila do jetë një protestë pa kthim mbrapa, sepse ajo që kam vënë re në këta njerëz që vinë protestë është që ata duan të qëndrojnë aty. Por ajo kemi marrë një vendim, ne duhet të shtuar, ne duhet të shohim edhe një gjë, se jo më kot u zgjodh Fieri. Fieri është një qendër shumë e rëndësishme e banorëve Çam. Po. Për këtë arsye. Nesër do t'i shohim. Janë ata patriot që na kanë na shkruajnë që janë të flakt në përndeshje edhe në rrjetet sociale? Po apo jo? Sepse çështja tyre sot është në kryqëzimin final. O ata humbasin, o ata fitojnë. Në qoftë se do të vinë aty, për atë çështjen e detit dhe për bisedimet me kociesin, ku bëhet fjalë edhe për çamërinë, pa diskutim. Atëherë janë ata çamë me dinjitet që dim. Në qoftë se jo, janë ata të cilët partiti kanë marrë, kanë shkërmoqur, i përdorin si mish për top në për vota, dhe që nuk ja vlen të identifikohen më me atë komunitet. Më mirë ta lënë aty këtë tradita e gjakut të parëve, edhe të festojnë 27 qershorin si ditë kujtimi i gjakut, e ta mbyllin, ose në qofë se janë komunitet patriot, sot diskutohet që është atyre. O sot, o kur. Çam ka dhe në Durrës, ja ku është Fieri nga Durrësi, një orë është. Me gjitha të. Ne do vim dhe në Durrës, gjithësësi. Po nuk diskutohet e më bëndë. Që është e ishte këtu, si shta Uloni, që të mos i mundojmë shqiptarët, të vinë, dalin shesh, e tjera tjera, shkojmë ne aty. Dhe, deti nuk është as i Tiranës, as i kryeministrisë, as i Aulonit, as i Armirit. Deti është i Fierit, i Shkodrës, i Tropojës. Pra kjo është një çështje, nuk është çështje, pra ne nuk kemi dalë se na është cënuar buka e fëmijëve tan. S'kemi dalë për këtë gjë, ne kemi të siguruar, po ne kemi rregulluar. Ne kemi dalë për gjë që është madhore. Është një gjë për cilën kujtohuni mira, dhjetra mira shqiptar në shekuj kanë dhënë jetën, kanë luftuar me pushë kur është prekur një pllumb. Tani diskutohet që jo më bëjmë mirë se është pazar më mirë se ai i pari ky. Kjo është çështja. Unë për t'i kthyer përgjigje pjesës ligjore që ju
pyetët pak më herët, sepse ne duhet jemi dhe alternativë, jo vetëm kundërshtues, pra. Sigurisht që ne, si që tha dhe kolegu, diskutojmë edhe me profesionistë fushës, me njerëz që marrin vesh dhe sigurisht që edhe te takimi me presidentin do jemi shumë dinjitos te këta njerëz që na kanë dhënë ndihmë edhe pas kuintave, që edhe kanë konflikt interesi për dalë në i protest apo që mund të jenë profesione që ushtrohen në Shqipëri. Sigurisht që kemi menduar për tre pika, e para që nuk është diskutueshme dhe do jetë kudo që ka, bëjmë transparencën. Pra ne kërkojmë transparencë. Zotri, hajde sille në Tryezë, na tregon neve se çka ke arrit deri tani, ku do të shkosh, ku kemi fitu, ku kemi humb, se marveshja e tillë është, por gjithsesi ne kemi këndvështrimin tonë lidhe me këtë marveshje. Duke mos marë fare etalon se qarë bëri Berisha e tjere tjere. Sepse du t'ju vej në vëmëndi tani një shprej që e ka thënë Ismail Qemali, baba i kombit shqiptari, cili ka thënë që ne nuk do të pranojmë asë një të keqe për Shqiprinë, asë të madhe, asë të vogëlë. Kështu që ne nuk pranojmë fare kush e shiti më pak, kush e shiti më shumë. Ne do jemi kundër marrëveshjeve në kurrizë Shqipërisë, të territorit shqiptar dhe të çështjes çame. Po sigurisht edhe të vendvarrimeve të Greqisë. Pra pika parë është transparenca. Pika dytë, ne kërkojmë që të ndryshohet. Ne në 151.2 e Kushtetutës së Republikës së Shqipërisë që thotë se për çështje tërësisë territoriale nuk mund të nënshtrohemi dot një referendumi. Ne kërkojmë që kjo pikë të ndryshohet. Me që këta e kanë bërë kushtetutën letër bakalli dhe ndryshojnë për prokurorën, për këtë, për atë, për çështje që nuk kanë bën fare me popullin, të pak të një herë një jetë, ta shfrytëzojmë dhe ta bën këtë në favor të popullit. Dhe letë jetë populli shqiptar i cili do të vendosë nëse kjo marrëveshje është e mirë apo e keqe. Të mos jenë politikanët cilët janë të përkohshëm, janë të mandatuar me 4 apo 8 vjet, por të jemi ne që jemi të përhershëm. Edhe ne, nëse nuk jemi të përhershëm, do jenë fëmijët tanë, do jenë brezat e tjerë. Pra kjo çështje duhet shtrohet për referendum. Le të jenë shqiptarët që do të vendosin me vot pro ose kundër, por këta e kanë frikë referendumin. Kështu që kërkesa jonë e dytë është ndryshimi i nenit 151.2. Pra ne ti nënshtrohemi një referendumi. Dhe pika tretë që kemi neve në kërkesë përsa i përket çështjes ligjore, ka të bëjë pikërisht me çështjen e kontrollit paraprak në gjykatën kushtetuese. Përpara se kjo marrëveshje midis Republikës së Greqisë dhe Republikës së Shqipërisë të ratifikohet në parlament, ne duam që ta çojmë në gjykatën kushtetuese. Le të jetë gjykata kushtetuese që do të vendosë nëse kjo marrëveshje është në kurrizin ton, në dëmin ton apo në të mirën ton dhe është e domosdoshme kjo marrëveshje me Greqinë. Por ne nuk mund ta çojmë dot në gjykatën kushtetuese. Nuk mund ta çojmë dot dhe mund ta çojë presidenti i Republikës së Shqipërisë, mund ta çojë kryeministri që nuk bëhet fjalë, që do ta çojë një pesë deputetëve apo avokatja popullit. Ne do të lobojmë të gjithë këto institucione për këtë fitore që mund tjetë pra edhe dërgimin gjykatë kushtetuese. Edhe opozita ka drejta. Do kaloj aty. Edhe dërgimin gjykatë kushtetuese mund tjetë një fitore e jonë. Dhe unë i kam thënë publikisht kryeministrit në Top Channel. I kam thënë, zotri, në qofë se ti e i qetë dhe ke bërë një marveshet mirë, qoje me durët e tuja në gjykatë kushtetuese, marveshen, edhe mos e mbaj, shpjau, mos e mbaj fare peshen. Le tjetë gjykata kushtetuese që të thotë nëse kjo marveshe është e mirë apo e keqe. Por, kemi një diram ndryshen nga 2009 tani. Ase atëhere ishte kryetari opozitës. Tani nuk mund të qojtë do të këtë paqavurë, se kjo nuk është marveshe, është paqavurë, me durët e vedha në gjykatë kushtetuese, se do të arzonte. Plus që kemi dhe i kolaps në gjykatën kushtetuese që mungojnë dy antarë, dhe ne duhet ta fitojmë, domethënë, nëse do të jetë vendimi pro nesh, duhet ta fitojmë me një votë kundër, më kupton? Ka edhe një problematik te kjo, po s'po hyj kësaj. Pra, transparencë, ndryshimi 151.2 i kushtetutës dhe çështja që çohet në gjykatë kushtetuese. Sigurisht do ta diskutojmë me presidentin e Republikës në takimin që do kemi javën tjetër, sigurisht që do t'i kërkojmë dhe partive politike apo deputetëve të caktuar që të na mbështesin, sepse në rast se, po ju them, në rast se kjo marrëveshje do të firmoset ose më saktë do të votohet në parlament, duhen vetëm 71 vota. Dhe në rast se këto vota merren dhe kjo marrëveshje ratifikohet, jo gjykata kushtetuese, po asnjë gjykatë në të gjithë botën nuk mund të vendosë më mbi kufirin Greqi dhe Shqipëri, apo për gjithë ato marrëveshje që janë bërë aty. Sepse vetëm nëse do shpallim luftë pastaj. Do shpallim luftë me Greqinë e tjerë, por ne nuk kemi këto kushte. Ne duam dhe ajo që kisha unë e fundit, nuk do të bëjmë asë një pazar ne për votën për një stabilizim asoqim që janë këto, do me thënë, këto qështjet që kanë bëjnë me Europën. E di shumë mirë të them, po e ullë fare zhargonin e fjales, që të them se ne nuk mund të shesim teritorin shqiptar
për hyrën në Bashkimin Evropian. Kjo është kategorike. Kështu është thënë. Dhe mbi gjitha ajo që po ndodh realisht është se gjitha këto lëvizjet e Greqisë janë në moment fushatë elektorale, pra janë duke përdorur në Greqi. Do të shkurti përmendet opozitën pak më parë. Kush është roli i opozitës në këtë mes? Besoj që unë jam konsekuent dhe kam thënë në shpesh në këtë studio që është Shqipëria ka një opozitë të fuqishme potencialisht, por që është e kapur nga leadershipi i saj. Dhe leadershipi i saj me një genialitet të jashtëzakonshëm e mban gjithë këtë energji të opozitës i tjetërson. Sot Shqipëria ka një klim të vitit 89-90. Kush e mban mend atë periudhë? E di që ishte si deti para shtrëngatës, pra sipër i fjetur, asgjë nuk lëviste ndërkohë që zgjente. Do desh vetëm një shkëndi që të trazoj, që të përmbysë sistemin. Edi Rama, që ka timonin vetëm, për figuracion, po them, e ka pa frena, makinën disheze ekonomike. Dhe frenat janë opozita. Opozita ka bërë një denoncim që për mua është finali, është shterus. Edi Rama është pjesë e mafjes. Në këtë moment, opozita duhet bëjtë gjitha veprimet e dure që Edi Rama duhet e iqin nga pushtetit. Edi Rama dhe pasusin e projektuar për ti, Erjon Veljej. Janë dy figura të cilat kanë dhënë prova të falimentimit të Shqipërisë. Pra, në kushtet e sotme, kur u bëjnë protest në data 27 janar, për të dhënë një mesaj Ramës, këshu u thamë protest. Ja dhamat mesajin Ramës. Sot për vjen 27 shkurti, që am dodhin basë? Pra, ti nuk mundet të tallesh me njerëzit, të nxjerrësh në shesh, njerëzit vinë të dëgjojnë, e mbushin sheshin sikur më parë, deri tek Ministria e Brendshme kishte shkuar pjesëmarrëse politik, dhe pastaj mbyllet. Ky është roli i opozitës fatkeqësisht sot. Në qoftë se do të bëheshe 1/10, e asaj opozite që është bërë historikisht në Shqipëri, në mënyrë europiane po deshe ti, qetë, nuk ka problem, opozite qetë, mjafton të nxjerrësh njerëz, po me një objektiv. Pra, Edi Rama ka bërë, domethënë, Edi Rama është i pabesueshëm këtë marrëveshje, duke u kthyer marrëveshjes, edhe për një arsye. Ky njeri ka thënë kur mori pushtetin 2013, për 300 ditë marr kontrollin e çdo metri katror të territorit të Shqipërisë. Pra, i binde kjo duhet ta kishte marrë në 2014 kur tha do vendos rendin në qershor 2014, 300 ditë duhet vendoste rendin. Nga qershori 2014-s në qershor 2016-s filloi denoncimi i të mërshëm i kanabisit dhe për Shqipëri. Në atë periud, i vetëmi person që nuk e dinde që kishte kanabis, ishte Edi Rama, dhe aji që tale me këte ishte Sajmir Tahiri, njëriu që ky kishte vendosur Ministrinë e Brendshme. Në fund të sezonit, të kori e shqireve të kanabisit, ku nga Vermoshi, deri në Konispol, i shilon dhe vëndi, dhe të gjithë e dinin se edhe kushin bilte, filloi sensibilizimi që Shqipëria ka drogë, ka kanabis. Dhe sot, ju kujtohet më i fundit ishte deputeti gjerman, që kishte vendosur te kriteret, kishte vendosur hashashin. Pra ky kryeministri që gënjeu shqiptarët nuk ka më të drejtën as morale, as ligjore të qeverisë. Gënjeu dhe është bashkëfajtor këtë gjë. Dhe opozita mjafton kaq të përshkallëzojë aktivitetin dhe e largon Edi Ramën. Në çështjen e detit ne e bëjmë bashkëfajtore. Lulzim Basha është bashkëfajtor në këto çaste me Edi Ramën. Ai duhet të kërkonte transparencën. E ta kërkonte që ditën e parë, jo sot që ka skaduar e drejta ligjore e kërkesës tonë. Që në momentin e parë, e parë duhet ishte opozita që duhet ta dinte. Duhet ishte opozita që duhet këmbgulte që në gjëra të tilla, në pakte të mëdha, për futjen BE, për çështje kombëtare, duhet ishte pjesë e një tryeze. Nuk mund ta bëj një lider i madh, se ky që kemi sot mund të jetë ndoshta kokë e madhe, mund të jetë Krishti i zbritur në tokë. Zoti më fal për blasfemin. Por ky nuk mundet të jetë ky dhe gjithë tjerët janë të këqij. Janë të këqij, është e keq opozita. Është Lazarat, pushteti gjyqësor i gjithë, i inkriminuar sipas tij. Pedagogët, elita kombit janë bishti kavallit. Artistët janë ata që janë. Po pritë vëllai, nuk është vetëm ky. Ose nëse është ky, kaq i mirë në një vend kaq të keq, bën mirë të ikit na lërin të keqen ton. Megjithëse besoj që është krejtë e kundërta. Pra, ato kullat që ndërtohen mes Tiranës,
ato që i shkon fshatarët i thotë, do e prishim drejtorinë bujqësore, do e vëmë këshilltar, që do të thojë se çfarë do të mbyllnim. Me fjalë atë ekonomia centralizuar. Ndërkohë që ka zgjidhur tregu. E ka zgjidhur tregu, po mos e hyjmë kësaj, është një analist tjetër. Opozita në këto kushte, jo opozita. Korrigjoj shprehjen. Lulzim Basha është në të njëjtën tepsi. Dhe është përgjegjës, tashmë nuk është përgjegjës Edi Rama, se ne dimë që është e keqja këtij vendi. Përgjegjës është Lulzim Basha, që nuk është shpresa, sepse gjithmonë Shqipëria ka ndryshuar kur ka dhënë shpresë opozita. Kur ka patur një të keqe ose një siklet të madh në 90-ën ra pushteti komunist sepse pan njerëzit që pritse po dalin pedagogët. Doli edhe ky Dashi që ky i tha Haplonca, edhe që Dashi ka marrë fjalim të shkëlqyer brillant. Një tallje ala Tironce dhe me klas që un mbas atij fjalimi jam kënaqur. Sepse natyrisht ku Dashi për cilin kam respekt maksimal edhe për atë që ka dalë, edhe për punën që ka bërë si deputet dhe ministër, edhe për atë që bën opozitë. Të vazhdoj me Edin se më kapi frymëzimin apo kine pyetje tjetër. Zoti Kalaja, ndoshta për ta mbyllur, sepse jo, unë domethënë i kam ndjek dhe i kam mbështet artistët, më kanë kërku vet, i kam qenë domethënë në disa premledhjet e tyre, i mbështes. Jam në mbështetje të tyre, por edhe pedagogët sigurisht kemi mbaruar shkollën e lartë, i njohim, i kemi kolegë, profesorë etj etj, por unë mendoj që çështja e gjithë çështjeve është kauza që ka të bëjë me tërsinë territoriale të Republikës Shqipërisë. Më fal, do të thjeshtën të bëj të lutem Aulon. Se pedagogët po mori kjo rrjedhë kryeministit, mund të bëj të lutem, më vetëm një seri për këtë gjë. Natyrisht që ne mbështesim kauzën e pedagogëve, kauzën e teatrit. Por duhet ketë një kauzë të tillë. Kauzën e pedagogëve ne nuk dim të ketë. Fabian Topollaj ka qenë personi që denoncoi në rrjetet sociale dhe Fabian Topollaj ka qenë edhe i pari që ka denoncuar ligjin e arsimit bashkë me ne, ligjin kur bëri i arsimit lart, të tjerët heshtën. Ne dinim që do të vinë kjo ditë. Jo se jemi profet, por mjafton të shohësh mënyrën se si ndërtohen, se si u bë për interes të universiteteve private, lobit përkatës, se si u bë ligji. Dhe pedagogët, në çastin që ai thotë, ju jeni bishti kavalli, dhe ata vazhdojnë me kokën ulur aty, mendojnë që nuk janë ata pedagogë që i dolën Ramiz Alis para, e ulën edhe pse kishin bajonetat e sistemit, nuk pyetën, po i thanë duan pluralizëm politik. Ndërsa i thotë, ju jeni bishti kavallit, sot, 2018, ta ulin kokën. Kauza teatrit. Teatri, natyrisht që është vendi punës artistëve, por është institucion kombëtar. Dhe mënyra se si u bë, se si u veprua me të dy këto kategori, pedagogët dhe artistët, ishte ajo që diskutuam që tha dhe Oloni pjesa prepotente e pushtetit. Pra, duke përdosur elitën e kombit, ata që janë pjesa shpirtërore dhe intelektuale, ky njeri vazhdon forcon kontrollin mbi shqiptarët. Dhe natyrisht prandaj ne mbështesim atë kaos, por duhet të jenë zotët e punës që duhet dalin të parët. Apo jo koleg? Unë e gjykoj kështu që këta njerëz domethënë që kanë sot hallet e veta, sigurisht që janë marrë mirën që është një çështje kombëtare, domethënë institucion kombëtar, çështja e teatrit etj etj. Por këta që kanë sot që po dalin për problemet e veta, ne kemi dalë për problemet e gjithëve. Kupton? Dhe këta duhet jenë edhe te kjo protesta për çështjen e tërësisë territoriale të Republikës së Shqipërisë, sepse janë ata që e kuptojnë përpara se populli thjesht këtë çështje, sepse janë profesorë pra po themi, janë artistë etj etj. Ata kemi pyetur ne që ai ka shpjeguar shelfin, gazin, naftën. Dhe duke u nisë nga kjo, unë do t'i ftoja gjithë ata në këtë protestë edhe në Tiranë për të bashkuar gjithë energjitë, ashtu siç unë i mbështes ata, dhe do të shkoj edhe me njerëz tjerë në protestën që do bëjnë apo në mbledhjen që kanë me 20 shkurt etj etj. Siç i kemi mbështet gjithmonë, unë kam mbështet dhe maturantët, kemi mbështet kauza nga më të ndryshmet këtu, sepse duhet i themi stop kësajt filozofit së larg vetës time, që pun keti që delte maturantët, ose që pun keti që delte artistët. Jo, mërë, jo, ne duhet dalim të gjitha, sepse kjo është një e mire për bashkët. Nesër fëmija im do jetë maturantë, dhe më thënë, apo fëmija jote, tjere tjere. Ne kemi një kushuri që është maturantë, pra duhet e shojmë në këtë këndvështrim, gjithë kauzën. Dhe do t'i thoja gjithë tyre artistëve apo pedagogëve që t'jenë më shumë të ndjeshëm edhe ndaj problemeve që s'kanë të bëjnë me xhepin e tyre, me paratë e tyre, por kanë të bëjnë me kombin, apo jo, sepse ata duhet ta marrin fatin e
Shqipërisë në dorë. Në momente të tilla siç kemi një kryeministër që do të mbahet mend në histori si si periudha më e zezë për mendimin tim. Një periudhë vakumi, nuk do të kujtohet sepse ky do të iki pa dhënë asnjë mesazh. Mesazh të mirë flasë, mesazh droge dhe kanabis i kemi sa dush, po dalim edhe në çdo qytet i gjejmë këto gjëra. Kështu që do t'i ftoja të gjithë ta të marrin pjesë në protest dhe ajo që do të thoja unë është që ne nuk do ta mbyllim me fjerin. Ne do të vazhdojmë edhe në rrethet tjera të Shqipërisë për të lënë protestën finale në Tiranë, që do të jetë një protest pa kthim. Se çfarë do të thotë pa kthim do ta shikojmë kur ta thrasin. Zotë Kalajo, zotë Shkurti, unë falenderoj që kisha sot emisionin këndvështrim. Faleminderit ty që na thirrët. Të nderuar të shikues, ky ishte këndvështrim për sot. Ishim në studio me gazetarin Amir Shkurti dhe aktivistin e shoqërisë civile Aulon Kalaja. Në qendër të emisionit sotëm ishte pikërisht marrëveshja e Shqipërisë me Greqinë për çështjen e detit. Unë do të takojmë sërish në mesëm në ardhshëm. Bashkë, natë mirë.